Në vijim të këtij urdhri, një grup i përbashkët ekspertësh dhe inspektorësh nga Drejtoria e Përgjithshme Tatimeve, Drejtoria e Përgjithshme e Doganave, Drejtoria e Përgjithshme e Meteorologjisë, Inspektorati Qendror Teknik, Policia e Shtetit dhe koncesionari për markimin e karburanteve ka zhvilluar në 10 ditët e fundit një inspektim në zonat e Tiranës, Durrësit, Krujës, Laçit, Mamurasit, Lezhës, Elbasanit, Kamzës, Rëshenit, Lushnjës, Beratit, Kuçovës për verifikimin dhe kontrollin e pikave të shitjes së karburantit me pakicë. Në javën që vjen do të fokusohemi tek shahat apo te shitësit e shumicës. Rezultatet e këtij aksioni janë si vijon. Për 10 ditët, pra për periudhën nga 4 deri në 14 maj, janë kontrolluar gjithsej 122 subjekte. Nga Drejtoria e Përgjithshme Meteorologjisë janë vendosur gjoba nga 750.000 lek për 4 subjekte, lidhur me problematikat e sasisë, instrumentat matës, mungesa e vulave, apo ato që ne i referohemi si pompa jo automatike, pra pompa manuale, të cilat janë bllokuar. Nga Inspektorati Qendror Teknik janë marrë deri më sot 150 monstra benzine dhe gazoil, nga të cilat ato që janë kapur në shkelje të standardit në lidhje me squfurin apo me flakërimin, por dhe janë konstatuar rast i falsifikimit apo i manipulimit të produktit, janë mbajtur 10 akte konstatimi për shkelje në shmangje nga standardi dhe janë bllokuar 3 subjekte me depozita.